Queer youtuber a queer gamer a mirësarët në Gamecast TV. Më falni që nuk mundën ime më po në kamerë. Kjo është vesh një lajmë. Ma vonë priteni një video qysh me haku GTA 5, qysh me fitu pare. Edhe nëse dënë dikush me më tregu, a ekipati që të shpel në jarë kani? Jo, para herë që ma kaltu dhe ti. Po që qita shune e para herë që e kumë pa që të shpel që tu. A, ki isti ki bombs. A thejet kja... me kom, a thejet mec. Ja, ja, a bën një minut ti qiti, se unë s'kom me veti, kur gjo heq? Mi qita? Tri, qiti edhe ljargohu. Pret. Se mërë s'po bën, e nëse ka, nëse, o, oh, ka doni. Ja. S'po bën me po. E, a i kon ti nga të shpel nelt, ka ni? Të cila, jo është më konas njërë në shpel. Nelt që është një shpel që mundë me him randa? A të shkume, a shkume këllume. A e kena aty e të helikopter? Ja, të tjere. Sera helikopterin po shkojm. E bos. Se mos u bën nervoz ti. Çe të shpellu në kur nuk e kum pa e. Ose jo, as në herë po. Çe e keçë si smosh me hin. E na to tjetër kena me mujt me hi. Kallzoj ne ka as ta shkojm na. Edhe ju pritni sot që e kena bosh të lajm, veç sa më lajmëru kët video. E bënë me dhe hajt po im letë shpella aty. Tashu. Ma vonë pritë një video në qësha kodë GTA-ja që këtë ka një në kam su qësh. Po jo ashtu me qica, po me një modë thjesht i marim. Për që të zhdryp e qajmë. A për i qaj. Ma mëre myte pilotin. Hade, a si konë për një men një shpela? E se t'ka po video shpela, mos shumë konas njerë. Jo në 2-3 shpela këtu këtë vend. Nja është e uji. Ja, ja, nja që... Jo, nja që to dika është. Sa e mbaj mendun. Që tash po shkojmë ka dalje. Tëkë. Para me ndo sa dhe jeni knaq me qëtë video. Me qëtë video nuk kini mu knaq. Qysh kini mu knaq? Me atë video tjetër ma vonë me pas që shfitohet pare, edhe një gare kena, ju veç kini mu knoq, GTA sot, vazhdojmë na me GTA me që si sendet tona, duhet me këqyrë bashk me kanin him online edhe ju të regoj këto mesajët e mshefta i gjejmë edhe do vende. Ha, prej ta shkani që tona dika duhet me konë hymja, unë e më konë motin në para s'di sove jom kon këtë shpel, mos jom hi që e hymja. Që tu duhet mu kon t'i ka? Sa e di une? Në vetë është u me kua? Ja, së paska këtu? Po o. Ka dale, zhdryp edhe rruju mos po t'myta ja. Që ku është tu? A që e valoj po këtu? Po njëjtë kjo ku ka si para jo? Po veç këta mund është me thy? Ja? Po futja zoll, veç t'largona une. Vallaj po moqë. A u dhy? Wow, po vallaj. E sa shka dole më randa se ko zombi, ka dole. A një zombit. Ka dole, që ti first person? A ki drit? Që njerin ku e kje, pëshpëshe? Na drita, kina. S'kom. Kina, pa që? E pasna. Ku e ki drit e ti? Oh, më falë. Oh! Dole, deshte me bëjt para zombive? Jo. Shko që drit. Që ashtu? Ka dalë ta qesë first person e povi me ty. Unë e kumbo një video ka herë këtu. Po në është ta kur bot një update. Po hek ma mora ato pisyve. Pa po dobi. Shko. Ka do... Ej, rëzë mora të bitë. Unë e kumbo një herë një video që tu jëm hi me gage. Na mi zdikon jëm pa hi. Po që shash po i me kanë. Kur që hi ti këtë? Shka kin duhet bostan këy. Për bëzdan... Ta ka put në krykja që? Kësë është mërë bëzdan drevë zështë? Në kam të rëllavi, i të është mika. E, kam shkon... Ku për shkon? A për shkon tjetë? Jo, zmala vetë, unë s'pë i kur ka ishë. Ka për shkon? Po unë e dizi më konë, ku dush, po hajtë shko atje dhe i më fund të nahim këto unë, hajtë. E cële? Ku dush, burë? Hajtë. Që tonë hajtë shko? E s'ma shpejt mo që e ka nga dalje? E dritëm të dërbajt. Po shijet bol, hajt qashtu. E s'për pojt, hajt. Hajt.
Që pas ka edhe një... Ej! A? Që që? Që që? Qa bo si di? Mu ka zgat mërë burë kjo? E, hajt që këtë janë një më... Jo, jo! Hani, hajt, të na teshëm qëtu. Hajt, a? Hajt. Hajt, e, vishpa, prit, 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 më sëllës. E cika, cika, e cika. E cika, se? Cika, e cika. Rëzë ati. Që di, që... Të shinët rëte. Rëzë, që të ndoke të është edhe një derë. Të shinët rëte. Pse atë në myta? Jo, për shka ishte, a je, po ngojnë cili ma shqit po vërdin e je. Po në është ati e ki ma të shkurt burë. Mos li vrejta ma. Jo, kush ma shkurt, po njita, bëse që njita. Po unë jem të të pritë që tu, a thaj mos li vrejt. Mos li vrejta, rëzë ati. Pse, a me të pritë, a? O, derë pas ka valoj. Po derë është, po ajo nuk thejtë, që po vi une. Petatë, a proj. Rruj, rruj, nuk thejtë ajo. A, e s'pasë, po duar ku ka këtu. Rruj, pas rruj. Duar pas ka këtu. Ziti. Po dhe? Ha? Ziti ku ka. E, se s'po mujshme. Ta është duhet me i majtës. Qa, për shamull, na veç deshta me bo një lajmë për ma vonë që përdoj me i dy video, që e edhe kjo dullë si një video. Pundeni mu këshyr ju që si kini për cilat video që të shpel. E kini që tash. Jom hi njerë e këtu, po na të shpela të që edhe këtu ku ka dera. Na të video... Jo slet, e këtëm. Kina i motor qëtë. Ja, s'kom. Para me ndo sërë, jom kona të ona kur nuk i kumpo ka një apë që ka si... A ki hi mrena qëto? Ha? Po po këtu jom hi me gogen. Xbox ku jom kon. A mo dikush që i kumpa po në internet, këtu jom kon njerëzit dekun do doktora e do sende. Këtu a? Po valla. E si, i pas kanë pasru tash. Po, zambi ti. Po, që tona po shkojmë. Ko mu bo një update i mirë, diqka në dërtok, ko mu bo se që që shtonë këta tunela e në burë. Në për që të gëto. Shumë interesantë, e. Po dhe, ku me ditë sa sa ndim shef tash që na, se kena zbulu hiq, asë nuk kena po. Po duhet me zbulu. O, di për Halloween i qes. Po dhe, që petë edhe dy rrugë, ej. Kjo s'qeret. Ja, kjo s'qeret. Hate këtona. Qysh mu dok. Kjo shpel. Shumë e gatë. E pas kanë zxanu më dok. Po, më dok e të valakani si qëtu e pas kanë zxanu qëta. E, qëtu e këshu kusha ma ki? Që këshu edhe një shpel këtu? Pa hymja? E? E, bat që këta e kanë zxanu unë e këtona si më koni. E, ja. Pasha zotën jo. A mos më du të më këtu i prap? Jo, jo, s'kish pas rru. O, qe, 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 qe. E po, e, e po i kënë dhe tona. Po teka, po teka, pret. Hajt. Lërgo. Ishala u thuj e i. Ja. Se mare më të më thuj kjo pas pas. Me update kanë me thuj bat. Që valdej, që, a pështë s'ka muri heq. U, u kallën. E di, s'ka me dekën. Jo. Ja, ja. Miko, kështë, që. E i. Qëra që drejt, veqruj më s'mohin. Që me kallë bëket? Ja, të në më vetë. Fajm derit për që të stik i bom, mbet e vet. Mbeta... Oj, të mullim ti se të lash vet. Skodet. Hajt ta ma në të pris me... He. U që më ka tut që kja e... Hajt ti... Kështë mos po gjenë e sen. Po veç... Unë jo rume... një këtona... Vazhdo që unë në tëne vim me helikopterat ma. U kështë i pëta një krisë me këtu, a? Jo, mos bëj gare. A shakit... A gjujte? Jo, dikush e ka gjunë, bat. Nejse, po dalon e piqtujt, këtë shpele pas kanë zhëru, pak sa më kujtohet mu si në konë të këto hymje. U te rrumet, del se vampira do të hajnë. A, shu i bacë ku më le vetë që të usë po gudzoj mu këthy. A shte e ke po gjys hane, që dalë në ata? O, së e këm kalashin këtu zgudzoj me mdallë asaj. A i keqi. Asa i keqi zgudzoj me mdallë se ja tinglaj veshin. Ka njera që tu pishot do drita. Po dole, no? Po vequne s'po muj me... s'po di ka rruga ta shka nish. Ane jo. Ja, jem hi di ka. Me s'po s'na hop. Klu. Ja, në ashta... Që që shdo këtë kjo si kur njeri e. I një edhe mpira të bo. Që shkan bo me kast. Që shkan bo me kast. Mishin e freskët e koki me që. Po. Po e kom kalashin, bët. Se pesho daljen. Ja, që, që, që. Po të shof. Ej, qenë ma mërët derën, se s'kom asine. Ali jo. S'kom që shme dalë. Më në kim u shme thujim e kom. A, jo, e kom një stiki. Stiki riki. S'ki do është mjerëzit, a? A, pisi, o. Jo, po, a jo, ti ke. E që mërë ti...
Po ti di që edhe unë e mora. Unë se dhe konë. O, so ke frikshëm. Shëndër ti të shën e huj pate. Haj, spot edukat se kësha mora dhe dukat. Jo. A dhe pleba? Shok, pro, kjo ke veç një video një lajmrim. Edhe kështë pritë një ma vonë më pas që shfitohet parja. Oh! Zombike më falë. Më trashtaj. Mendova si zombike. E, po, pumpkin ke bu. Po që, më falë. Ku përshkon bac? E mu më prit? Vitë marë pos se slove. Rruj po më... Ku, që varë atërimi ki boje. Eri. Hajtë të stilatë e vetë në e fort. Se terminatoj i ti. Afro mëre? Që hasë makneji. Ku morë makneji me hetë? Afro. Rrësh ashtu gjuna. Hate për përfundojmë që të video. O, prit, prit. Aj, nuk kujtë me vytë buër. Prit. Po, prit se levret ke. Po t'i shumë vanove. Ku morë më vanova, po duft me shkure se mrez. Rrësh ashtu ku je. Kuuu. Shok, po mërmenje si ka përqin që kjo video, posaroni mi po share, like, comment,